Bashkia Malsi e Madhe dhe DLDP kanë zhvilluar dëgjesën publike për menaxhimin e mbetjeve urbane në Malsinë e Madhe. Në fillim të mbledhjes, me këtë projekt, ka folur nën kryetari i bashkisë Sytkindrecej, i cili u ndal tek rëndësia e këtij plani dhe menaxhimit mbetjeve urbane si një problematik e cila ekziston në këtë bashki në territorin e qarkut të Shkodrës. Shtrirja e pastrimit në gjithë territorin e bashkisë Malsi e Madhe, grumbullimi dhe përpunimi i këtyre mbetjeve. Ndaj, duke bashkëpunuar pra bashkia me qeverinë dhe me donator të ndryshëm, po bëjmë të takim të dëgjesë publike për të marrë mendimet nga publiku, nga grupet e interesit në lidhje me këtë plan menaxhimi të integruar të mbetjeve urbane për bashkinë Malsi e Madhe. Nga të pranishmit ka pasur edhe diskutime dhe pyetje rreth gjetjes së mënyrave më efektive për menaxhimin e mbetjeve. Ndërkohë, inxhinieri i mjedisit të Ekoplanit, Rodion Gjoka, prezantoi para publikut disa versione të menaxhimit të mbetjeve si një sfidë mprete e bashkisë. Është një plan i realizuar me ndihmën e DLDP-s, përfaqësisë DLDP-s në Tiranë dhe kontributin e Ekoplan, ku përfituesi kryesor është bashkia Malsi e Madhe. Konkretisht, zbatimi i këtij plani konsiston në një sfidë re që i paraqitet kësaj bashkie, qoftë nga aspekti turistik, qoftë nga aspekti ekonomik. Duke qenë se sektori i menaxhimit të mbetjeve është relativisht problematik jo vetëm për bashkinë Malsi e Madhe, por për gjithë Shqipërinë, nëpërmjet këtij plani dhe nëpërmjet monitorimit, të cilit do të ngrenë bashkëpunim me bashkinë Malsi e Madhe, do të synojmë që mbetet mos mbeten më në një sfidë, por të mbeten një realitet i zbatueshëm dhe një realitet nga i cili mund të nxjerrim përfitime konkrete nga ky sektor.